Kjo është një punë shumë e veçantë, edhe e quaj privilegj Zoti më dha mua për të bërë të punë. Kam mbi 40 vite që punon me dalt drurin dhe momentet më të bukura të jetës së tij ja dedikon kësaj pune. Ky është Ziso Musha, nga Porta e Zajfirit, një ndër artizanat e fundit që mund të ketë mbetur nga ajo kohë kur drugdhendja ushtrohej në ndërmarrjen e përpunimit të drurit në fjerë. Por ikonostaset janë kënaqësia e tij më e madhe shpirtërore, dhe pse realizimi i tyre mund të kërkojë më shumë se 7 apo 12 muaj. Në vitin 1995, ky do të ishte ikonostasi i parë i punuar nga mjeshtri Ziso Musha. Më ofruan për të bërë të ikonostas, u bën skicat, u bën gjithçka, u modelua, u aprovua, edhe fillova ta punoj me një kënaqësi shumë të madhe, se u futa në një linjë dhe në një fushë tjetër, që fundi këto janë punëra që mbeten, edhe shikohen nga shumë njerëz, frekuentohen nga njerëz dhe shikohen dorën që dikush ka bërë një vepër, një punë që mbetet në jetë. Unë u lumtova, pash ikonostaset e vjetra te muzeu i Fierit, mora modelime, ju përshtata atyre, edhe pothuaj se ky lloj stili ka ekzistuar në zonën e muzeqes. Që atëherë, ai nuk do të ndalte se bërë ikonostase në shumë kisha të muzeqes, po gradecit e Korçës. Të bësh 10 ikonostase në Shqipëri është gjë e madhe. Tëra janë mbështetur pothuaj se në ikonostaset e vjetra, sidomos të ikonostasi i Shën Kozmajt, janë marë elementët e vjetër, janë bështetur, është nëzirë forma originale si ka qenë, u munduam që të bëjmë atë ikonostas që ka qenë, edhe element që kishe rezistuar kohës, u vendosëm prapë të ikonostas, dhe është një ndërlidhje e të vjetrës me të re. Kam bërë në Lushnje, në Fjerë, në Agim, Shën Kozma, në Seman, në Avalers, në Pogradec dhe në Korçë. Në atelien e ti gjenë gjithçka të gdhendur në dru. Sot ai ndihet i kënaqur që a ka trashëguar djalit të ti këtë zanat. Kënaqësia ime më e madhe është që këtë profesion, si e gjeta unë dhe po e qoj më përpara, fatmirësisht, unë e kam të trashëguar të fëmijët e mi. Në përgjithësi, nuk ka ndodhur na njerë të shkoj nga brezi, nga babaj të i biri, po të unë ndodhi kjo brekullia, unë ja kam trashëguar si të mos djallit të vogël, është një mjeshtër i gdhendjes së drurit, dhe ndjek në ajësi ku shikoj atë që gdhenë. Puna që bëj vetë së më duket një fare, ku se puna e dikuj tjetër dhe djallit tim më duket shumë e mrekullueshme. Musha është njohur si miri i traditës, duke i bërë punimet e tij unike dhe të kërkueshme në të gjithë Shqipërinë. Kërkesat janë të ndryshme. Si në vendi edhe tuaj, unë tani jam bërë i njohur, sidomos nga Tirana deri Sarandë, edhe të huaj që vi vizitor, i orientojnë, i dërgojnë këtu te unë se duan punë dore, jo punë makinerishe, pantografi.